Në këtë qendër të votimit janë 12.297 votues me drejt vote. Janë 14 qendrat e vendvotimit. Deri më tash prej orës 7 deri në ora 10 që kemi marrë informatat, janë 1022 votues. Mirë jemi tu shku, nuk kemi pas ndonjë rast që do të veçohet, kështu që çdo gjë është në rregull. Ka disa të vogla ato, po ato po menaxhohen shumë lehtë, edhe kështu që vetëm ka moskuptim ndoshta të qartësimi situatave, po ato menjëherë po zgjidhen. Kështu që nuk kemi pas ndonjë telashe. Na po presim diçka mirë, inshallah Zoti e bo mirë. Burim Berisha, deri që tash ka qenë kryetar, që tash pe këqyrim, kur do me bo, kon s'di qa me thonë. Mu më kanë qitë që tash, atje te xhamia, dikun, mos vet, larg, qëtu e kom banesën. Diçka më mirë për qytet më rregullu. Pak parqet, pak higjiena, është pastërtia. Kallabllaku pak më hjek, kolonët më hjek.